ulja e çmimit të qumshit, subvencionimet e dopta. Shumë fak, fare, nuk janë mjaftueshme. Na e kemi dalë protest, s'kemi dalë për qejf. Ulja e çmimit të qumshit nga 160 në 120 lek për liter dhe mungesa e subvencioneve janë shqetësimet që ngritën në një protest blegtorët e zonave pran Levanit në Fier. Në shenjë revolte blegtorët bllokuan aksin rrugor që lidh Levanin me autostradën Fier-Vlorë. Sipas tyre ky sektor po zhytet në krizë të thellë me pasoja të mëdha financiare për ta. Shteti na ka vënë shkelmin, u kam 10 hektar tokë me qira. Nuk zdi të marr një subvencionim nga shteti. Kam 100 krev bakti. Një kokrë leku se kam marr. Qumshi ka vajtur në vjet e kishim 1600, si vjet 1400. 4 kg qumsh del 1 kg djath. Që i bie me llogaritje bie 2500 kg qumshit. Ai si vjet na e ka bën 1000 kg. Ne tash jemi detyruar që ta marrim baktin, ta heqim, ta shesim dhe ta rrim diet. 1200 lek qumsh është turpi i madh me 2000 lek të paktën. Po pa para fare ne po rrim me duan xhepa siç po rrim këtu me rrugës. Është turpi i madh është gjuna. Na janë vështirë këtë shesë. Blegtorët nuk kanë shpresë për zgjidhjen e situatës, por mbeten të vendosen për të vijuar protestat. Në rast se nuk ulet çmimi i qumshit, blegtorët thonë se janë të detyruar të therin baktit, edhe pse është e vetmja mënyrë mbijetese për ta. Ne protestën do ta vazhdojmë. Derisa na zgjidhen, edhe dim që nuk na zgjidhet, sikur të rrim edhe një muaj, edhe një vit ne këtu me qytet jashtë. S'kemi leverdi ose ti shesin, më tikim anë në Greqia kemi letër, po tikim prapa ne. Qose qumshi do ulet, tiki edhe un pastaj të rri pa buk. Kasapi do t'i marrë dhënë. Stabilizojnë çmimin dhe atëherë do të fillojnë të mile ose ti pinë ata shelek. Se ne kosa na ka vati, i thon 7000 lekë deng u barit, edhe 30.000 lekë kujtali misit, në vetë kosa vetë 50.000 lekë dela. Blegtorët shprehen shqetësime edhe për problemet të tjera që ky sektor ka, si mirëmbajtja e kullotave në tokat e marra me qira, apo dhe tregu që mungon.